Sipas zëdhënësit të KEC, Viktor Buzhala, mungese për njëhershme energjisë elektrike, këto ditë po ndodhë për shkak të vjetërsisë së bloqeve të kekut. Në disa raste po paraqiten situatat e papritura. Tash edhe më herët ne kemi njoftuar për një në vazhdimsi, bjen ndonjë bllok në mënyrë të paplanifikuar dhe atëherë paraqitet mungese për njëhershme 2-300 megawattëve të energjisë elektrike, e cila është në këto rrethona është bukur vështirë të sigurohet. Ne po e bëjmë maksimumin nëse cilën rrethon, mirë po kjo nuk është në fahun e KESKO-s as të KEC-it, do të thonë mungesa e përnjëhershme është e KEK-ut, mirë po ato thash edhe më herët, bloqet nuk kanë siguri edhe të mëdha për shkak të vjetërsisë së tyre. Buzhala thotë se energjia importuar kërkon kohë për shkak të rregullativave ndërkombëtare. Sigurisht që mos funksionimi i njerëz nga këto halka atëherë sjell drejtë ndonjë mungesë energjisë elektrike edhe tek konsumatorët. Jemi dëshmitarë në disa raste bloqet nuk funksionojnë dhe sigurisht që atëherë e ndjen konsumatorët sepse kur po vihet drejt sigurimi i importit, ai ardhja e importit do të thotë kërkon kohë. Sipas KEC, kjo kompani do ta respektojë secilën marrëveshje që kanë nënshkruar deri më tash.